Verda. Ta shikonja. Vinj, hap derë, nishte dera e hapur. Ajo si ishte vetë. E shikoj në krevat të shtrirë. E ngrita që. Nazime, nazime. Ta qarë keme smurja e smurja, më tha. Edhe desha i kësha për në qikose dhe në qikose. Tha, e ngrita që ta... Ta vishkenja. U, tha, jo me lërë, tha, se jam e smurë. Nuk ma, e shriva prapër në krevat. Vjen kuj pe jashti pasaj. Me gjeti brenda atje. Edhe tha, e tha, kjo t'ka thirëmër, tha. Jo, i tha, shumë në ta shumë vetë. E filloj berica debate, që pasa i ka se unë jam dhe smurë, jo me diabet, jo me këshu dhe nuk urë. A i si të duk ishte i dehur? I dehur tapi ishte, po të them. A ju duhet varur. Pik mua beti.